Përkthimi i rritjes ekonomike në mirëqenie për qytetarët është një ndër pikpyetjet më të mëdha të kohëve të fundit. Akademiku Kosta Barjaba ka përgatitur një studim ku analizon njësër problemesh të ekonomisë shqiptare. A i këshilon qeverisë se tashmë ka ardhur koha që të rishikoj masën e ndihmës ekonomike dhe të pensioneve. Rritja ekonomike duhet të krijojë pasurinë në këtë vend dhe programet dhe sistemi i mirëqenies, sistemi i mbrojtjes shoqërore dhe programet e mirëqenies ta rishpërndajnë një pjesë të kësaj pasurie në mënyrë për të përmirësuar cilësisht jetën e qytetarëve. Eksperti Ardian Civici thotë se rritja ekonomike në Shqipëri nuk është cilësore, sepse nuk ka ardhur nga teknologjia apo produktiviteti. Tjetë një rritja ekonomike cilësore me përqindje dhe më tullet, por e që ndryshme dhe me këto element, sësa një rritje të kënaqesh me një rritje sasiore, po që të vjen nga fasonot, që të vjen nga call centerat, apo nga sektora me produktivitet shumë të ulët. Ndërkohë Arben Malaj këshillon që të merren masa konkrete për të shmangur krizën financiare që parashikohet të prek financat botërore. Të studiojmë paketat antikriz si ka ndodhur, sepse dhe kohët e fundit, megjithëse Shqipërinë ka bale 3 jo bale pare krizave globale, parashikohet që mes i vitit 2019 apo fillimit i vitit 2020, ekonomia globale të preket nga një krizë financiare. Selami Xhepa nga ana tjetër ngresi problem faktin se rritja e kreditimit nuk është reflektuar në rritje ekonomike. Jo një përqendrim kaq të madh të kredis në një numër të kufizuar subjektesh ekonomike, të cilat nuk kanë gjeneruar rritje ekonomike, por përkundrazi kanë prodhuar pasoja serioze. Rritja e kredis që lavdhet me probleme etj etj. Ekonomia shqiptare sipas të dhënave zyrtare u rrit me 4.35% në 9 muajt e vitit të kaluar, ku peshën kryesore mbajti prodhimi i energjisë për shkak të rreshjeve intensive.